shumë ke hek, e sa shumë ke vujt. Për çdo ditë jemi prej surpriza familjare. Kjo surprizë është për juve, kanë shkruar edhe një letër. Nëna dhe gjyshja jonë më e mira. Në këtë ditë të veçantë nuk jemi prezant tanë të jetë, por nuk do të thotë që nuk kemi menduar që të paktën të kujtojmë e të gëzojmë me një surprizë të vogël. Ti urojmë të gjitha të mirat e botës, sepse na rritim me shumë mend e mund e sakrifika. Nën, faleminderit për gjithçka që ke bërë për neve në këto vite. I lutemi Allahut që të kemi pranë edhe shumë vite. Urimin 65 vjetorin mbretëresha jonë. Shëndet dhe lumturinë në jetë, sepse lumturia jote është edhe lumturia jonë. Të duam shumë e të përshaskojmë nga lajë. Me shumë dashuri nga djemë, vajzat, nusët, mika dhe mbesat. Sto shumë.